Rruga e Dugagjinit vijon ndërtimin e saj pavarësisht rrezikshmërisë që krijon për shkak edhe motit të keq me rënjen e masive të gurve dhe dherave në këtë segment rrugor. Në kantierin e ndërtimit po punohet nga kilometri 0 deri në pikën 2.7 kilometra, aty ku pritet ardha ekspertëve të Gjenios për minosjen e masivit të malit, ku rrëzua ekskavatori që i mori jetën ekskavatoristit, që ka sjell më pas zhbllokimin e plotë të segmentit. Fatbart Halili, teknik i firmës që po kryen punimet në këtë segment rrugor, tregon edhe për rinë punës. Punimet për momentin janë ato vazhduan nga kilometri 0 deri te kilometri 2700. E po bëjmë disa vene ku është shëm pjesa skarpoc. Po pastrojmë deri në momentin që të lirohet pjesa rrusit bën minat edhe të lirojmë rrugën për të gjithë. Rreshit krijojnë vazhdimisht sidomos këdimin do të krijojnë në përgjithësi do të krijojnë shkepje për shkamive, pjesa që është rreshpe, vartë të struktura të kësë. Në lirohet edhe rruga, punojmë edhe me kapacitet më të plot. Për banorët, ndërtimi kësaj rrugë është i vlefshëm, por ato pranojnë edhe vështirësi që ka ky segment rrugor ku kanë humbur shumë jetë njerëzish. Po, mire mo, mire me investu, po të tona, pëse si na gusht ton hime dhe grajë fmi hime në këtë rrugë. Me dhonë në këtë dribut, por me kirit është me mështira kjo, këtu veç po delve shka kena me bon. Shumë rëzikshme. E kanë humë jetën kërë më skirit për bolla nena. E që me bon, shumë me vështirë. I sholë o zët më bonin me ne hapë se po marrojnë fëmija dhe që janë në duga gjinë. E që vinë, tonë vinë prej shalë se tonë vinë prej njëse rrugët. Aksi rrugor prej Kalotaj është segmenti par i rrugës ku ka nisur punimet për ndërtimin e rrugës së Dukagjinit. Pas pezullimit disa ditorë të punës pas aksidentit tragjik, firma kontraktuese po vion punën dhe pritet që shumë shpejt të kryet edhe shpërthimi telekomanduar për të shëmbur pjesën e masivit të malit, që ka do të zgjidhë pikën në të cilën përbën rrezikshmëri për jetën e banorëve, por edhe punojësve të firmës që po bëjnë ndërtimin e këtij segmenti rrugor. Kjo rrugë konsiderohet si një nga ndërhyrjet më të rëndësishme në infrastrukturë, jo vetëm për zonën e Dukagjinit, por për gjithë bashkinë Shkodër.